Përshëndetje, mirë se vjen në këtë video. Në këtë video kam mendu të krijoj e shpjegoj jashtëzakonisht kohë shumë sa për këtë PayPal, sepse po ka probleme shumë të mëdha. Sidomos në shtetet e Ballkanit, flas për Kosovë, Shqipëri, Maqedoni këtu, që të krijoni PayPal edhe të funksionojë në mënyrën e duhur. Prandaj, unë do shkoj ta krijoj një account, një llogari prej fillimit, aty shpjegoj parafërsisht se cilën ju mund ta zgjedhni, si mund ta zgjedhni. Spori do më shkoni gjithmonë në paypal.com. Gjithmonë shkoni këtu. Për shkak të IP adresës që unë kam në Angli, shfoqet UK edhe viza thyse home. Po në rastin e ju mund shfoqet domethënë kjo foqe por pak më ndryshe, kështu që mos e bëngë gësip. Shkojmë tek sign up edhe kemi dy lloj llogari që mundeni me kriju. Për shkak personal account edhe business account. Tani sa përket personal account e kam vërejtë që Shteti i Shqipërisë, i Maqedonisë edhe i Malit Zi është i renditur, por shteti i Kosovës nuk është i renditur ende fore domon këto. Prandaj mundeni me shku e me kriju e business account nëse jeni shtetin e Kosovës. Por në personal account do të shpjegoj parafisht si mund ta krijoni këtë. Shkruajmë në next. Edhe këtu tek flamuri vetëm zgjidhni domethënë shtetin shqiptar. Shkoni poshtë tek Evropa. Edhe keni domethënë Albania. Po ashtu e keni edhe mundom të shiqoj Bosnia, Cinka, France, Irland, Macedonia keni këtu edhe Montenegro. Domthonë zgjedhni cilin shtet që ju dëshironi, vos shteti që ju jeni. Zgjedhëm Albania. Edhe thot të shkruani numrin e telefonit. Prandaj do marr një numër telefoni. Numër telefoni në Shqipëri, shembull. Okej, do mendojm ta marr njërin prej këtyne, edhe do ndryshoj pastaj. Okej, 355 largohet. Shqyqojmë krej sepse në bas kotër që 1, 2, 3, 4, 5, 6 4, 5, 6 Ok, nga këtu edhe që do bëjmë do shtujmë 2 ne sepse zullet ja jep dikuj këtë numër vetëm një numër pa shalë dhe nuk sisoj nëse nuk ban atër e shtujmë edhe një zare nuk është problem edhe në këtë moment duhet besoj Please check your phone number. Mu e duke që është foshit me error për shkak praf las IP adresës. Po në rostin jo e shkru në numën telefoni, shkru në opcionin next edhe ju dërgon drejt për drejt tek foqe tjetër ku ju kërkon emrin bi emrin e gjëra tjera shemë. Pasi që plëtson e atë e mbaroni edhe mund kyçin drejt për drejt në PayPal. Pro ju dërgon tek kyçin në PayPal ku ju duhet pastaj të shtoni edhe gjëra llogarinë e bankës apo kartelen me numrat që ajo e kërkon. Okej. Okay. Shkruajna pak mbrapa edhe mund zgjedhim domethënë këtë business account pastaj. Nëse shkruajmë në business account, shkruajmë next. Vrej që, okej, duhet shkruaj një email adresë për momentin. Kjo llogari edhe nëse merrni me pasportë me gjitha nuk besoj që do ju funksionoj për shkak se nevojitet emrin dhe mbiemrin, gjitha dhonat që unë i jap do të jenë krejt ndryshe. Në fund fore pajtuani me gjitha rregullt këtu dhe shkruajmë në continue. Pastaj kërkon your legal name, business account, first name, shembull Donat po e bëj. Kësisuj, business name mund ta bëni për shembull OSK Shqip do e bëj. Kësisuj, numrin celular prap nëse shtypëm K edhe Shkojmë, e kemi të Kosovës 33 këtu. Shkojmë numër telefonit, adresa kreqa nevojitet është numri shtëpis, rruga, pastaj qyteti, pastaj shteti mund t'a leni kësisoj, veç në rostin e ju mund t'ju shfoqe për shamëll Kosovë këtu, e zgjedhni, edhe kodi postor. Kodi postor mund të merret, ju duhet ta dini domthonë kodin postor të vendit ku ju jeni. Normal nëse jeni për shembull në Prishtinë, vetëm shkruani kodi postor i Prishtinës. Kësisuj edhe e gjeni, është ky domthonë kodi postor i Prishtinës. Kreqa duhet të shtoni këtu edhe në fund fore keni agree and create account, do krijohet llogaria më njëherë.
Tani, pasi që kryot logaria, unë do shkoj drejt për drejt të kyqem në logarinë time. Pas kyqës, normal, juve ju shfoqet balonci 00 pe fillim, sepse është një logaria re, si që dhe në kam kryo këtë. Keni, du më thonë, menuja mund të jetë pak më ndryshë, se në bosta IP adresët dhe shfoqet ajo. Në, e keni basic account edhe pro account, këtë, ose personal account edhe business account. Personal account është logari personale që krijuhet nga çdo individ, ndërsa business account krijuhet nga personat që kanë business. Kam pos pyetje më parë që për shembull mund ta krijoj edhe unë business account që ta krijoj se suaj për shkak që jam nga Kosova, edhe nuk renditet në personal account shteti jon, provua se suaj se nuk ka problem, unë për veti personalisht kam krijuar business account sepse më ka nevojë diçka me përdor website-it mia për më tepër, edhe nuk më ka kërkuar ndonjë identitet apo diçka ngjashme nga ajo, s'ka pas kurfar probleme dhe sot e tutje përdori që viti kam këtë business account pa asnjë problem. Prandaj mund ta krijojnë edhe jo. Ok, pas kësoj duhet të shtuat llogari, duhet shtuat llogaria e bankës apo kartela juaj këtu. Bëhet një lidhje, mos harroni, përmes PayPal edhe llogarisë së bankës. Çfarë do thotë që siç e keni këtu Pay and Get Paid, paguaj dikë edhe merr pagesë nga dikush. Pra, në momentin që ju e bëni këtë lidhje të llogarisë, atëherë juve ju dërguan, ke mundësi të dërgosh parot prej PayPal në llogarinë e bankës, po ashtu ke mundësi të paguash ti çfarë produkti që ke nevojë online. Për shembull, nëse shkojmë, kjo është shumë gjeniale mënyrën PayPal si ka shfoq, po dhe shumë kompani tjera kanë filluar në njëtë mënyrë si PayPal me kalimin e kohës. Cila është mënyra gjeniale? Për shembull, shumë njerëz kur blejnë online hezitojnë të paguajnë produkte ndryshme online. Pse? Sepse duhet me dhonë dhonat e veta të kartelës, për shembull numrin e kartelës, kodin e shkurt, kodin e gjatë, gjitha këtu që kërkohen në një website të panjohur, edhe pastaj ka pas mashtrime ato, sepse në vend që ti të rrjekën për shembull ati individi 10 euro që ka blenë një produkt, ati ju të rrjekë për shembull 1000 apo 10000 maksimumi, pa mërë parasysh se sa ka pas maksimumi, ju kanë të rrjekë edhe kanë shkuar ato paro edhe asnjëherë nuk e ka kthyer. Pse? Kësi soj ka pas mundësi shembull edhe websajt e ndryshme të krijojnë falso produkte duke shfoq. Në momentin që dikush ka bë pagesën, e ka marr pagesën edhe nuk i ka dërguar asnjëherë produktin. Prandaj këtu edhe hyn edhe PayPal. PayPal jo vetëm që e limiton këtë që ti mos me pas nevojë fare me dhon dhonat e kartelës, po edhe i limiton dikonin me manipulu, sepse tani ta zëm se do e marr një skicë këtu që të shpjegoj më mirë, unë besoj ta marr një veç një moment, open wheel, do e bëj tani, që do bëj, do bëj një skicë, më fani, kjo është pa, PayPal, edhe pse se kam vizatuar edhe aq mirë. Ok, kjo është PayPal, për shembull, edhe ta zëm ti po shkon këtë website edhe po blin një produkt, edhe ke produktin këtu, edhe ti je klienti, ok, në kësi mënyre do e bëj, shembull, ti e kjo klienti. Tani, ti blin një produkt drejt për drejt një website të caktuar, kjo personi, biznes, qëfar do që ko kjo, është i registruar me PayPal, po ashtu edhe ti i registruar me PayPal, pra në vend që ti t'ja japësh gjitha detojet këti personit këtu, t'ja japësh gjitha dhonat e kartelës, ti s'ko nevoj, sepse dhonat e kartelës i ke dhonë PayPalit, po prandaj për bëj për, që me kuptue, dhonat e kartelës i ke dhonë PayPal, edhe ky personi i biznesin që e kohë ka dhonë PayPal, kështu që dytë dhonat i keni këtu të fshehura, që vetëm PayPal i posedon ato. Prandaj kur ju paguni diçka, ju vetëm klikoni butonin e PayPalit, e kanë këta butonin që zgjidhe mënyrën e pagesës që ti zgjidh, në momentin që klikon, kjo dërgon tek PayPali, këtu, kyqesh, e bën pagesën, pagesa e shkon në llogarinë e këtij personit që ky ka PayPal, pra e ka një account PayPal, edhe ti e ke një account PayPal, të rjekën parot prej llogarisë tone, dërgohen tek llogaria PayPal e këtij personit, edhe i menaxhon në njëjtë mënyrë, i menaxhon PayPal-i deri na sot pagosë, bëhet pagesa me sukses. Se për shembull, ta zëm se ky personi
biznesin që ka, nuk ta ka dërgu produktin ty fare. E nëse s'ta ka dërgu produktin, ti bën akuzim tek PayPal-i, duke i thonë se produkti nuk me ka ordhë, kjo shqirtuhet nga PayPal-i, dhe nëse produkti s'ka ordhë, i kërkon këti personit për njënë automatike që ta dërgon produktin që ka premtu që të dërgon. E nëse nuk e dërgon, atëre këtu parot që jënë këtu, ja tërhjek edhe t'i këthen me një herë ty në, dhe me thonë, në PayPal-in që t'i ki. Pra është ndërmjetësuese në këtë rast, ku merë në rast që keni problem e të mbrun, sikur klientin të mbrun, sikur biznesin të dyja të mbrun, mënyrë fair, sepse në rast që diçka të kërkon ty të plotësosh një formular, ku në formular do shkruash për shembull problemin që ke, produktin që ke bleje, provat që ke, prafesisht me fotografi, me video, me çado që ju keni e shfaqni këtu, edhe kjo shqirton nëse shef 100%, atëherë mbron, garantoj që të mbron, se ka pas raste un personalisht 2-3 herë kam të rik parat mbrapsht për shkak që ka pas rast kam paguar dikë edhe nuk më ka dërgu produktin, ose ka pas raste që çfarë ka premtuar personi nuk e ka realizuar, prandaj ja kam tërheq domon parat mbrapsht. Me gënjesht, domethënë ka unë diçka absolut minimale nga ajo që unë e kam paguar, edhe në atë rast e kam tërheq atë pagesë mbrapa, edhe ju e mundi në njëtë mënyrë. Prandaj edhe këtu vije ai opsioni që ju thash më parë, që ju duhet ta shtoni llogarinë e bankës në PayPal. Momentin që ju e shtoni llogarinë e bankës në PayPal, duhet konfirmua jo. O shumë e rëndësi kjo, edhe thot në PayPal, kur ju për të shtu për shumë një account, duhet add money, normal, kur të rëstoni një llogari të re, ju shfoqit një link të larkë, thot nuk e keni shtuar llogarinë e bankës, apo numrat e kartelës. Ju klikoni në atë link, për nëse nuk e shfoqit, atëre keni edhe këtu add money. Këtë rast që shfoqit me add money, keni add bank account, shtoni një bank account 3, edhe ju shfoqit kësisui për shamull, a dëshironi të apërdoni këtë kartel që keni biznesore, apo keni personale, mundin me saktu njërën për tyne. Në rostin tim kërkom vetëm kodin e shkurt edhe account number apo numër e logaris. Në rostin ju mund t'ju kërkoj tjera. Pra ndaj shumë herë edhe kam thonë që kartela nuk i kod gjitha numërat e saktum. Për shembull IBAN number, shpesh herë disa kartela nuk e kanë. Mos flas edhe numrat tjerë që kërkuan nuk i kanë. Në shtetin ku ju jeni, mund t'ju kërkoj PayPal edhe IBAN number gjitha këtu. Nëse ju nuk i keni në kartel, nuk është problem, mund t'i keni në online banking nëse keni, apo banking përmes interneti. Apo mënyra e tjetër e tretë është që ju do të shkoni drejt për drejt tek banka ku ju e keni krijuar atë llogari, edhe keni kartelën nga ajo bankë, edhe t'i kërkoni këtu detoje, sepse PayPal ju kërkoni dhe juve. Pastaj, kur ju e shtoni llogarinë, fund fare siç e shihni thoi by continue you agree to let us send you two small deposit amount less than 1 GBP. GBP and retrieve them in one withdrawal. Do të mundohemi, thot, do ju pajtuheni që të shkojmë procesin me tutje, ne do të dërgojmë një shumë, dy shuma vërtet, thot, nën shumën një poundshe, mund të jetë për shembull 0.11, 0.15 e gjëra tjera, dy shuma prej tyre që të shiqojmë a është ajo llogaria juaj, se ka mundësi për shemb dikush e shton llogarinë dikujt krejt tjetër. Prandaj për ditur është llogaria juaj e bankës, atëherë ne do të dërgojmë këtu. Se imagjinoje ju nëse gjeni një kartel dikujt tjetër apo ja merrni dikujt tjetër edhe shtoni në PayPal e PayPal ju pranon më një herë. Atëherë do thotë ju mundeni me blej produkte pa limit duke shfrytzuar kartelin dikujt tjetër. Prandaj në këtë rast PayPal ju dërgon këto numra që ju nëse keni akses në ato llogari, atëherë dihet që është e juaja, përndryshe e për të posur akses ju ose duhet të keni online banking siç thash, ose duhet të keni gjitha këto informacione që këta ju kërkojnë nga banka juaj. Pra ju depozitohen një dy shuma vërtet në një pound apo një euro në bankat e juaj, e ju duhet ta të kyshin në PayPal, klikoni linkun ta konfirmoni llogarinë e bankës që ju keni shtu
edhe i shkruani ato numra. Nëse është 0.11, ju shkruani poshtë 0.11, jo vetëm 11, se nëse shkruani 11 e kopën 11 euro apo 11 pound. Por 0.11 e konfirmon që është nën shumën e 1 euro e kështu me radhë. Edhe në fund fori ju vi edhe butoni ku thot shtypni butonin submit ta konfirmoni atë. Momentin që shtypni butonin submit, atëherë ajo llogari është konfirmuar me sukses edhe gjithçka është në rregull. Pastaj ju mund të kyçeni ta zëm tek PayPal-i juaj, edhe lidhja e llogarisë së bankës me PayPal është bërë me sukses. Në momentin që kjo kryet me sukses, nuk do, nëse ju keni balancin ta zonë 00 kësisuj, nuk është fare problem. Pse? Se nëse dëshironi të blejë në produkte, mundi me blejë lirisht edhe pastaj PayPal ju tërheq parot prej bankës drejt për drejt edhe e bën, i paguan dhe më honë personin ku ti ke blejë atë produkt. Shpesoj që jëmë këtu jëmë ma i... mai qort nga këtu përgjigje dhe mund që bëja. Pro, ku është e mira edhe dobija kësesoj? Si që thashë edhe më por është, se ndoshta edhe kam cikur, po pe cikur prap, është se nuk ka nevoj ti të shkosh në një website caktum edhe t'japsh gjitha dhonat e tuja të bankës. Sepse nëse ti beson tek PayPal, nuk do thot që beson në çdo person individ që krijon një website caktuar, shembull, ku ti mundesh me bli një produkt edhe pastaj të merr në gjitha dhonat e bankës e gjëra të tjera. Nganjëherë në vend që të merret një shumë e vogël që produkti reklamohet, ty kanë mundësi shembull të marrin shumat marramendse, të rrjekon edhe pastaj ti nuk mundesh me të rrjek ato para mbrapsht. Në këtë rast ti nuk i nevoj këtu, sepse vetëm shtypet një buton, edhe përmes ati butoni dërgon në PayPal, ti jep dhonat ato në PayPal shumë veç kyqesh, të regon se çfarë po blin ti, emrin e produktit, fotografia, nga njëherë fotografia mund mos me qenë vetë emrin e produktit pakten, përshkrimi për afërsisht se çfarë po blin, edhe shumat totale që ti ki me pagu. Nëse pajtuash, klikon butonin që submit, përshan pajtuar në matë pagjes, pagjesa i dërgohet personi dytë në llogarinë që ka kriju me PayPal, por kurdo që ju keni problem, gjithmonë si thash mundeni të ankoheni, edhe si mund të ankoheni është shumë e kollajshme, për shembull vi eksisoj, mundeni me klikue, ta zëmë se këta më kanë të ribën një të rjeki mua, unë mund të shkoj eksisoj, vetëm klikoni në atë link, edhe thot Resolution Center eksisoj, për shembull klikujem këtu, pastaj hopet një foqe tjetër e re e PayPal-it. Pastaj manage, në këtë rast e kam automatic për shembull payment, report issue to PayPal, klikohet kjo, edhe pastaj tregon domethënë çfarë lloj problemi ke. Duhet me specifikuar njërin prej këtyre. Në momentin që specifikon, shkon në foqen tjetër dhe thot tregon ata një problem, ti me shkrim e jep problemin se cilin e ke, edhe nëse ke prova. Nëse ke prova, ju jep linke video çado provë për shembull që unë kam bërë këtë pagesë, por nuk më ka ardhur ky produkt. Ky mesazh i dërgohet edhe ty dërgon PayPal ku thotë kemi marrë mesazhin tuaj, procedura juaj është hapur, është dërguar email po ashtu edhe shitësit tuaj që ju keni blerë produktin për atij personi, edhe në momentin që ai nuk përgjigjet mbrapa në kohë saktune, PayPal ja tërheq parot më një herë dhe ju dërgon juve në llogarinë që keni PayPal. Në momentin që ai përgjigjet, nëse ka dhënë prova të mjaftueshme mirë, nëse s'ka dhënë prova, atëherë prapse prap parot ja merr atij personit edhe ju a kthen juve në llogarinë që ju keni PayPal. Ky është ai procesi, shumë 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 i mirë që ju nuk keni nevojë të jepni detojet e kartelës, prandaj edhe kjo kompani që është foqë kësisuj, ka është foqë mënyrë gjeniale, sepse ka limitue këtë barjerë që kanë posë blerësat, që në shumicën e rasteve për shkak kanë hezitu me blerë një produkt, për shkak që një nuk ka posë siguri, dy të jepet dhonat e bankës dikujt tjetër, që është i panjohur, i paditur, që nuk e din fare se kush është, ka qenë rrezikshmëri shumë të madhe, prandaj PayPal ka ndërhyrë këtu edhe ka limitu, sepse është broker, ndërmjetësues në mes teje edhe shitësin këtë rast. Problemet më të mëdha që vije tek pagesa, që kam vritur pyetjet që më kanë shtruar, qoftë në YouTube, qoftë në Facebook, ka qenë se
po kam problem të shtoj kartelen, po kam problem shemëll ta bëj kodin e postë e gjëre tjera. Adresa nuk është problem, sepse PayPal nuk dërgon do një letër në shpinë t'juaj që ju, apo në adresin që ju keni jop, që ta konfirmoni atë, nuk ju. E vetëmi konfirmim që në nevojit e ndoshta është email adresa ku ju jepni, mund t'jetë numri telefoni ku ju shtoni, atëherë të konfirmuat për mes një, ta dërgoj një PIN numër, apo një numër me një kod në falin në telefonin t'juaj, ju kyçni në PayPal e konfirmoni atë, mundet dhe mos ndodh në vore prej shteti, edhe vetëmi mënyrë që ju mund të konfirmoni pa tjetër është edhe gjërë logaria bankës ku ju shtoni në PayPal, si që të regua dhe me por procesës si se shkon, ajo është. Tani për fotin e keq, është ma shumë problem ndoshta shtetëror i juni në shtetet e Ballkanit, se me shequ Kroacinë e Slovenijë, për shkak të problemi kanë evitu, edhe sot shteti ty në gjindet çdo website të botës, mund të them ashtu, edhe pa problem pagesën e kanë ata. Unë çuditëm shembull edhe tek bankat, qoftë kosovare, qoftë shqiptare, në përgjithësi, që pse nuk e rregullojnë këto probleme online, që mund të jetë shumë profitabile për ta, sepse ka shumë nga ju që punoni jashtëzakonisht shumë, por problemi juaj i vetmi është që të paguheni nga këto kompani. E kur vijet e pagesa, nga një herë e leni edhe atë punë për shkak të pagesës, sepse nëse ju akumuloni të ordra ndryshme në një kompani që ju keni punuar dhe nuk mund të rreshni aty në gjyre llogarinë e bankës, nuk ja vlen atë dhe disa prej juve po e limitoni këtë dhe po filloni domethënë me lon fore, ku do thotë se çka fitojnë bankat këtu? Bankat fitojnë se për shkak bankat Kosovë, Shqipëri, kur e kryjnë këtë transaksion që ka marrin parot prej PayPal dhe i dërgojnë në llogarinë e bankës që ju keni me ato, atëherë këtu transakcione këta marrin përqindje në ato transakcione prej asoj pagese. Për shembull, nëse i merr ti $100 nga një kompani e paguash në PayPal, PayPal-i ti jep diku 98 pikë diçka dollar, po ju paktën 100, pse transakcioni ta merr bavaki 45 cent, $1 diçka voret prej shumës e kod me përqindje. Po ashtu merr edhe bankat në Kosovë, Shqipëri e gjëra tjera. Pra, edhe këta kanë profitin e vet. E imagjinuat ti prej ta zëm 10.000 personave apo 100.000 personave në krejt shqiptort, nëse regjistruan e morin pagesa ndryshme, prej se cili për tyjnë mund dhe mor këto transakcione, që ka mujtë me posë fitimi jashtëzakonisht shumë të noje. Pra edhe këtu, jom jashtëzakonisht shumë i çuditur prej bankat shqiptore që qysh nuk kontaktuin kompaninë ndryshme këtu, qoftë në krypto, qoftë në PayPal, sidomos në PayPal, që mundësojnë këtu pagesa, ku kanë mujtë me konë edhe ato shumë profitabili në këtë rast. Shpresoj shumë që kam ndihmuar, prapë mund të lëni koment poshtë videos, nëse keni ndonjë koment, edhe do të mundunë të ju përgjigj në YouTube, sa më shpejt që është e mundur së përkeq soi. Kam munduar që të ceku çdo gjë për çdo problem që po hasni sa përket PayPal, edhe po shpresoj shumë që kam përgjigj, domethënë pyetjeve tuaja. Ka edhe pyetje që nga një herë nuk ju kam përgjigjë. Nëse vijet tek adresa, prapë ju thëmë, shtoni kodin postor, çfarë do nuk është problem, zgjedhë spori tek flamuri, shkon aty, zgjedhë shtetin e caktuar. Në Kosovë, provoni spori me personal account, mushit më regjistruar, nëse nuk mundi, përdoni business account, futni çfarë do jemi në business account, nuk është problem fore, edhe te kaloni atë barier, kyshën në account, shtoni gjyre llogarinë e parë. Para se mundoheni të punoni online gjëra tjera, spore konfirmoni llogarinë e PayPal-it përmes kredit kartierës apo debit kartier. A është debit kartier, kredit kartier, nuk është problem, cilën për dyne mundin me shtue në PayPal. Momentin që konfirmoni, keni konfirmu 100% edhe funksionon, atëhere ju mundin i përshamull me punu dikon online, edhe në momentin që paguheni nga dikush, atëhere të hyrat ju dërguen në PayPal, ku edhe ju keni mundësi pastaj të dërgoni nga PayPal në gjyre llogarinë e bankës në mënyrë shumë të lehtë. Faleminderit edhe herën dhe gjumë i vetë tjera.